vajza që mori fam, u përfol gjëre gjatë për jetën personale. Tur, dakor, është mendimi im, është mendimi. E që doli si figur nga një reality show dashurie, ku kulmin e famës e kishte në sezonin e kaluar. E kjo bëri që pak nga jo buj, të ndaj edhe për emrin dhe mysafirën ton. Melisa Leshi. Që tashmë rrugëtimin e saj e ka drejtuar në një tjetër kaje. Por si është sot një ditë e tashmë këngëtares? Çfarë veçon? Si është ngarkuar dhe me këmbë së shëmti shpenzon kohë? Këto janë vetëm disa nga pyetjet që sot do t'i kuptojmë. Një ditë e Melisës tashmë ka rutinën e saj, ku të qeshurat, lodhja, gjumi, puna e dashuria që merë për fancave, bëhen bashkë. Dita jone për bashkët nisi nga shtëpia e këngëtares, qysh herët në mëngjes. E kur themi herët, çfarë na vjen në mendje? Është me njëherë gjumi. Jam shumë person një hershëm, por dhe flesh shumë vonë edhe zgjom shumë herët. Dhe më thënë, më mund të mëzej gjumi nga ora 3 më mëngjesit dhe më zgjom 8:30-9 maksimum. Dhe më thënë përqentalis ditën. Tani më sakë të më përpare, më qënë pak e vonë shumë me gjumi, po tani jam të kam filluar të zgjom shumë herët. E kemi vërejtur që fytyrat publike, dita ditës po i largon stilit të shëndetshëm të jetës. Kur e themi këtë, nënkuptojmë që për shumicën nga ta, dita nuk nis me kafe. Unë jam addicted me ato pijet energjike, më shumë se sa me kafe, dhe ndërsa kafe në pi, kur e shoqës po mbëm fare punë, jo pijet energjike, atyre e pi, jam shumë keq me kafet edhe me pijet energjike, seriozisht. Në rrugëtim kohori shkurtër, por me ngjarje të mëdha e tejet ngarkuara, për psiqikën e gjithë secilit që do ishte në vendin e saj. E kur jeta është kaq dinamike, edhe pendimet mund të jenë më në shprehje. Pra se dhe gjojë, se si me të mira, si të këqia... Unë e ci me atë idejnë që është shkurt me të ndodhi, dhe ndodhi, si do që të ashtu unë, që do që mundohëm të zhbëj unë apo diçka. Që jo, jam e lumë tërë edhe pa të momentet e këqia, se... Jam, sot jam falë atyre momentet e këqia dhe të mira kështë jam. Qoftë e fort, qoftë e ndjeshme, qoftë me njohje që kam, me njerëzit që kam afër, kështu që jo, jam mirë. Meqt janë pjesë rëndësishme në jetën e gjithë secilit, me të cilën ndahen shumë gjëra dhe momente të mira e të vështira. E po, edhe Melisa ka disa fjalë për shoqërinë e saj. O Zot. Okej, okay, shoqja ime ngushtë, më urren. Sepse për madje kemi pas një periudhë të shkurtër, diku të 2 muaj që nuk flisim për shkak kësaj periudhës time që nuk kam shumë kohë ose nga mungesa kohës edhe harroj në një moment ta marr edhe të flas, qoftë për aq, jo më që të dal. Për të dal pastaj më thot një javë para që të dalim këtu, por i kam në zemër, domethënë qoftë kam edhe disa shoqe të tjera që janë shumë të mira për mua. Si një gjë të jetë vështirë, ajo sheh edhe pjesën e privatësisë. Pasi çdo herë ke frikë të bësh shumë gjëra ndryshe e ndoshta edhe në liri të plotë. Është shumë e vështirë të pjesa privatësisë, njerëzit absolutisht unë respektoj çdo kënd që bë punën e tij apo të saj, por ka raste që ke frikë të bësh shumë gjëra, ke frikë të takosh dhe njerëz, qoftë edhe rastësirë, sepse do të nxjerrin diçka, do të kesh frikë se ku po ikën, ku e takon te njeriu, si del, si s'del, me kë flet, me kë s'flet, sepse në një mënyrë apo një tjetër do ta kthejnë avantazhin e tyre në çfarë shet më shumë tek publiku. Dhe për fat të keq, shesin shumë skandale, qoftë në Shqipëri apo Kosovë, pak të maq sa kam arritur të perceptoj unë. Dhe kjo gjëja vret pak. Po prapë them nga ana tjetër, ti ke punën tënde, po mundohesh bësh këngëtare dhe prandaj bë këto 1-2-3 gjëra, edhe ato kanë punën e tyre dhe do bëjnë ato 1-2-3 hapat e tyre. Dhe prandaj nuk e vras shumë mendja sa të mbyllëm, por që është pak e vështirë. Shumë e rëndësishme ka qenë përputhja për mua, por nuk jam aq, sepse kam ndryshuar sa do pak dhe on.
ishte komenti i saj për sa i përket pjesëmarrjes së saj në përputhen. Se unë aty u njoha nga publiku shqiptar dhe kosovar, por nuk jam aq. Jam shumë më shumë, ose ndoshta kam ndryshuar pak sa të orë, ka lënë një shenjë shumë të madhe të punë, për shumë arsye, kam arrit shumë gjëra nga përputhen, dhe më thënë nga paraqitja ime në përputhen, dhe nuk e di, janë, kamerat janë shumë vështira, sidomos kur jenë non-stop, ndonjëherë del nga vetja në sensin që sado që mundosh ta përmbash veten, nuk del edhe e tepran. Melisa shpesh është komentuar edhe për jetën personale dhe lidhjet e saj. E publiku ka dilema, shumë pyetje e interes, adresuar pikërisht asaj. Po, jam shumë rehat. Realisht jam shumë rehat, jam e përqendruar në gjërat e mia, jam e qetë dhe s'manin për kërken, për asnjë gjë. Dita nisin në shtëpi për t'i lëndrat kafes. E më pas të ndalimi në tashmë punën e saj. Studion ku ajo punon dhe për publikun e saj krijon. Aty ku ajo kalon edhe natë shumë ta pagjom, vetëm e vetëm që të sill këngë e erisi. Kur për të parën herë u shfaq në televizion, Melisa nuk njihej. Por kjo gjë shpej ndryshoi. Për ditëshmërisë së saj ju shtuan mira njerës që e duan për atë që bën dhe atë që është. E kjo e bën që këngëtarja të ketë një frymëzim të madh, karshi punës së saj. Më kanë mbështet goxha. Ka persona që ndoshtë ata e kam prit mbështetja dhe nuk më ka ardhë. Ka persona që se kam prit fare dhe më ka ardhë mbështetja dhe i falenderoj pa fundësisht. E pëlqejnë muzikën time. Dhe edhe nëse nuk do e pëlqejnë, unë do të tentoj gjithmonë, do të tentoj derisa edhe një person që s'do të më shohë fare me sy të thojë ama se ta dëgjoj atë këngën time fshehur, azi qoftë fshehur, azi ta dëgjoj atë këngën time deri në atë pikë dua të punoj. Melisa po ashtu karakterizohet edhe për këmbgulësi, e sidomos në pjesën e karrierës dhe punës. E këtë e din më së miri bashkëpunëtorët e saj. Unë në studio faktikisht rrit gjatë gjithë kohës, qoftë edhe thjesht për të kalu kohën, për të qetësuar, pëlqen se si krijohet muzika, edhe madje kur shoh Landin që punon që në krijon beatet, muzikën domethënë, rri e shoh edhe bezdis në herë, sa Landi është tip që fokusohet shumë punë dhe nuk do asnjë të dilni gjithë jashtë këto, por unë rri aty në qetësi, e gjoj, e shikoj se ç'a shtyp aty, se ç'a bën, se si kam idenë, por realisht qetësohem shumë këtu, edhe frymëzohem edhe shumë lidhje me muzikën, kaloj shumë mirë me grupin. Tregu muzikor shpesh ditë të jetë shumë i vështirë, si në Kosovë e edhe në Shqipëri. Por që si pasaj, ky ka qenë moment i duhur që ajo të shfaqet në ekranet e juaja si solo artiste. Kam 8 vite që përmundohem të hyj në industrisë muzikës dhe janë shumë vite të paktën për mua dhe unë i hyra industrisë muzikës. Kështu që merrem me mend vetë sa kom ngul se jam që gjithë kohës që edhe çfarë në zëm gjove që thashë a Landi të ta njës sa të tekstin, të ta njës atë që kam krijuar, që ta gjosh, mundohem arrin të jërë bëm edhe e bezdishme për ekipin e punës, sepse thëmë bolë, se do t'i marrë gjërat me zërë, t'i bëjë shpejt, t'i mbaroj, se du gjithmonë, gjithdo ditë du t'krijoj në gjithë të rejtë, pak të në tjetë aty dhe nuk e di, ndoshta nuk është momenti për një këngë tani, por thëmë mund tjetë momenti pas një viti, dy viti, është një jave, nuk e di. Melisa tashmë në tregun muzikor ka sill në treg disa këngë, e që edhe shumë të tjera janë rrugës, duke karakterizuar edhe me ndryshim zhanrësh e stil të paraqitjes. Nuk e di akoma që zhanër jam. Unë du të eksperimentojnë shumë zhanëre. Dhe du akoma të gjej vetën se ku përshtatën më së miri. Unë tani për momentin me këngë që popunoj, e gjej shumë vetën, edhe jo vetëm me muzikën, për edhe me persona që popunoj. Mbështetja familjes dhe kurajo nga ta, ka bërë që Melisa të jetë një person i fort, dhe të synoj e ndroj për karrierën dhe dëshirat e saj. Unë sa po e shkruaj një tekst, personi i parë që marrë në telefon, është mami. Mos është e para se për momentin mund t'jem me një shoqja apo diçka,
direct ja them, domethënë, shikoj kam shkruar këtë tekstin këtu. Edhe nëse janë fjalë që mund të jetë një fjalë banale në gjuhën huaj, un prapë ja shpjegoj, më kupton, nuk jam tipi mbyllur me familjen, sidomos me mamën një herë. Por sa shpesh vjen Melisa në Kosovë dhe cila është lidhja e saj me këtë vend? E tregon vet ajo. Jam shumë e lidhur me Kosovën, kam filluar të vi shumë shpesh, sidomos që në verë. Më pëlqen shumë Kosova, edhe njerëzit e Kosovës. E kam menduar edhe të vi të jetoj në Kosovë. Po, e kam thënë më parë varet nga shoqja ime ngushtë. Duhet thjesht të sistemoj dy tre gjëra të vogla, por realisht e kam dëshirë shumë të madhe të vi të jetoj andaj. Ndoshta në një moment caktuar pas një periudhe kohore mund edhe të më thojë zat më mërzit të dua sërish të ndroj vend, por që e kam planet e mia. Mami më mos u mërzit, do ikin në Kosovë. Edhe Melisa ka gjëra që urren tek vetja. Ndoshta do ndryshonte e ndoshta edhe të qëndronte ashtu siç është, por që për të urryer diçka patjetër që ka. Defekt. Mendoj që jam që mund ta quaj kompleks me veten, është pjesa që jam pak sa i dobët. Dhe ndoshta shumë do donin, shumë femra do donin të ishin të dobëta njëra tjetra, por unë e kam kompleks me veten. E kam realisht them, jo po më doli shpatulla kështu, jo po kjo këtu dhe mundohem që të mbulohem tek pjesa e krahërorit, domethënë. Si çdo njeri, edhe Melisa ka të parapëlqyrjen e saj në botën muzikore. Të parapëlqyrjen në stil të paraqitjes, Z dhe formë të kënduarit, që e bën të jetë artisti preferuar i këngëtares. Unë adhuroj Malumën. Unë e dua atë si artist, si shkruan, si këndon, si paraqitet, si çdo gjë, domethënë në gjithësinë e tij. Sa janë të rëndësishme pushimet për të, e sa ku ka pa bërë plazh, është për të habitur me përgjigjen e saj. Di që avoj motor kam 3 vite pa bërë plazh. Melisa është nga ato vajza që një fobie ka të jetë theksuar. Si shumë njerës që duan kafshet, e si shumë të tjerë që nuk din të menagjojnë frikën kur janë për balë tyre. Edhe Melisa i do, por i jo afër vetës. Nga mintë. Vetëm kur e them, kam pas eksperiencat të këqija me mintë dhe i kam realisht fobi. Nuk e kam prit në jërë nga vetja ime të kem një fobi, por atë e kam fobi. Kënga nuk i ndohet asë edhe gjatë intervistave, qovë duke kënduar, apo edhe dëgjuar. Diçka e njëjta ndodhi edhe sot. E po, kjo është Melisa, dinamike, këmbgulse, e dashur dhe ambicioze. Adios, s'ki mu pa, s'ki mu pa ma. Adios, ti kom pon meritana. Adios.